Them që ka kaluar ajo kohë kur në diskutimin për përgjithsen ishte vërtet, po them, fryt dhënës. Them në aspektin kur futbolistët që përgjithsisht ne kontarën e kemi pas ndërtuar qas pas viteve 90 me futbolistë që luanin jashtë, informacioni për ta ishte i vakët, po për të mos më thënë mjeran. Vraponim në për telefona, për marrë vesh, është aktivizuar e tjetë. Kurse sot, mjetët e informimit kam bërë të mundur, edhe stafi ndërtuar nga Silvinja, ka bërë të mundur që të qëmtohen të gjithë futbolistët edhe në derin detaj. Aqë më tepër që sot merën dhe dhënat për çdo ndeshje për secilin futbolist, po në detaj. Kështu që marzhi i gabimit që ne mund të diskutojmë është minimal. Nuk mund të them pse u mor ky lojtar, pse u mor. Ishte tjetër gjë diskutimi kur do të shkonim në European që për mua aty u gabua. Gaboj. Oli. Besoj se është janë lojtarët më të fortë të momentit, kishte ardhur edhe koha Pajazitit, pas shumë ndeshjeve jashtëzakonisht shumë të mira me mjesën U21. Është janë lojtarë që edhe Muçi ka filluar të luajë formacion të ndeshjet e fundit. Daku është kapiten në Rusi, të Rubini. Janë Kumbulla ka filluar të luajë formacion madje Shënoi edhe ndeshja e rënë lojtarët që kanë minuta më shumë më në këmbët të tyre. Kjo ajo besoj është moment më i duri. E vetë një pikpytje dhe trajneri e thallë vetë në medje, punë në Abrashit, se ishte pikpytje akoma Abrashit, por është një shpirt i ekipit, një që ma ato balansa që duhet në një ekip kombëtar. I cili s'more as një minutë në Europë. S'more as një minutë, por ama është një lojtar që... Bashkë me Ismailin. Gjëvdes, si duket këtë kombëtar ndodhet për para dy ndeshjeve shumë të vështira. Dy skuadra me përgatitje fizike të lartë, dhe dy skuadra që ka të reguar performancë mas eliminimit, sidomos e kam fjallën për check-in mas eliminimit të vidit kaluar, apo që ne fituam. Duhet jemi, trajneri na njerë bëndhe zgjedhje të kushtëzuara. Dhe nga kundështari dhe zgjedhje të kushtëzuara. Për mua, është e pa kuptim të, opse, për mua, skandaloze, që Muçi të rrinë në stol, apo dhe mos thirret. Kjo është, a i duhet këtë minutajnë e ti dhe të bëjt gjithka atë që di të bëjt dhe është një lojtar me të vërtet shumë i mirë. Një nga talentet e rallë që ka dalë nga Shqipëria me këtë kostum futbolisti që ka aje. E dyta, për zgjedhjet e tjera, unë besoj se dëmtime, dënime dhe këto gjëra kanë kufizuar. Edhe nëse do vim ke Porta, ka bërë zgjedhje shumë të mirë. Kastrati luan në një kampionat fort, Sherri vazhdon të tregoj në ndeshjet e kupës me Italinë, ka bërë me ato që luti, ka treguar performancë të lartë. Dhe portieri Selmanin ka një vit që s'luajti futboll, me Tiranën nuk është se po shkëlqen se Tirana po ha gola sa të duash. Kështu që mendoj që zgjedhja e portierëve është në rregull. Në mbrojtje janë të gjithë lojtarët ata që duhet të ishin. Nuk mungon njëri për mua nga ata që duhet të jenë aty. S'ka ndonjë. Avokat, si e sheh që trajneri Silvinho përveç Hadrojit nuk ka grumbulluar lojtarë të tjerë në kampionatin shqiptar? Ai rezultoi ajo sprov le të themin thonjë za dështim apo? Unë gjykoj që nuk ka nivel sot kampionati shqiptar që të ofroj lojtar në ekipin kombëtar sinqerisht për të luajtur ose për të qenë le të themi rezervë e parë ose e dytë në stol. Ky është fakt. Pse mendon? Mendon se ka lojtar? A mund të mbaroj? E para. E dyta është që trajneri ka një problem të madh që s'e ka zgjidhur prej mos them prej vitesh, prej muajsh edhe trajneri para ardhës, akoma nuk dim kë kemi qendër sulmues. Kemi ndruar deri tani 3 ose 4 qendër sulmues. Tani do të luaj Daku, edhe për arsye dëmtimesh. Opa. 7 qendër sulmues. 7, më keq akoma. Pra, trajneri akoma nuk di kë ka qendër sulmues. Edhe kur shkoi në European, nuk rrezatoi, le të themi, opinionin e tij dhe vendimet e tij që kishte një qendër sulmues të zgjedhur. Luajtën dy lojtarë. Po, luajti Seferin e vendosi qendër sulmues, mos gaboj, edhe u zuni. Jo, ai vajt mendim qartë.
Në ndeshje me Gjorgjin. Lashi ka lëshin jashtë, ladhe atë tjetrën, edhe u zunin e ata bënë me manaj. E dyta. E dyta. E dyta. Mbroja dhe manaj. Traneri. Atë ka pas për të pas. E dyta. Manaj ishte 17 gol në Turqi. Mund të vazhdoj? Po. E dyta. Traneri ka luksin që se ka pasur trener tjerë, po gradualisht e kanë pasur, këto vitet e fundit, po themi, që ka një grup lojtarës 5-6 në mbrojtje, 5-6 mes fushë, 5-6 në sulm, ka një konkurent të mrekullueshme nga të gjithë lojtarët që janë grumbulluar dhe kanë vlera. Për fat të madh, disa nga lojtarët po ecin edhe mirë me formën sportive, por unë nuk mund ta pranoj. Disa kërcë marrin minuta. Por unë nuk mund ta pranoj që mbrojtësi i djathtë, krau i djathtë me Hysajn të vazhdojë të luhet me Hysajn. Pse? Nëse do mbajmë një kandar farmacie, luan ai thuhet që luan edhe jashtë. Pra që aktivizohet jashtë. Ysaj nuk aktivizohet. Respekt për lojën e tij kaq vjeçare, për sakrificat e tij, për frymën që ka futur në ekip, por Ysaj ka mbaruar punën me futbollin. Atëre, për çfarë 27 vjeç Ysaj? Më fal këtë. Jo, është 31. 31, a? Po ka një problem. Këndvështrimi jonë si spektifoza dhe si këshu, nuk lidhet kur me këndvështrimi se shikon trajneri Hysaj në fush. Unë po nisem nga një parametër që nisen gjithë trajnerët e botës dhe... O do da, s'ka lidhje mosha tani, mund tjetë një lojtar shumë rrë dhe nuk luan në absolutisht mirë, gjë e bakë performancën e ti. Pra, pra... Në që trajneri, e shef lojtari... Pra, ti ke futbolist që luajnë në kampionate të tjera, po në atë kra, matja në kategorit parë në Spajnë, Balliu, dhe ti aktivizon një që nuk luan fare. Kjo nuk ka sensë. Nuk është vërtet. Kjo nuk ka sens ti jesh formacion. Ka sens deri te rezervat mund ta grumbullosh për ta respektuar. Por që ta aktivizosh në krahun e djathtë në mënyrë permanente, sipas mendimit tim, është një zgjedhje e gabuar. Dhe po vazhdoi, po kjo histori do të ketë probleme në të ardhmen krahu djathtë. Jo, po ta tani në çështë do të shanën teknike, jam tu do të kundërshtoj për diçka me Hysajn. Nëse merr video analizat e ekipit kombëtar të video analistave, të gjitha do dhënat në GPS, Hysaj gjithmonë është pjesë e jeshile. Në të gjitha ndeshjet tona. Çfarë është? Është pjesë e jeshile, të pjesë lojtarëve që kanë luajtur më mirë. Të pozitiv. Duhet më huaj që ndeshja në Gjorgjin në fundit duhet të jetë më e mirë. Po ja prezantoj unë, ta marrë ti në fund. Kjo që thua po ta rrezoj unë. Po të madhësh notat e vlerësimit të Hysaj. Jo, notat e vlerësimit gazetar, notat e vlerësimit të video analistëve të trajnerit. Jo, nuk është ashtu. Janë institucione statistikore që japin vlerësimin e lojtarëve në të gjitha ndeshjet në botë. Ndeshjet kryesore. Nuk niset një nga statistikat. Dhe Hysaj ka marrë minimumin e pikëve. Nuk niset një nga statistikat e gazetarëve. Po doja të dilet i pjesë tjetër konferencë institucione. Nuk mund të themi që lista, jo, nuk mund të themi që lista ka vetëm hadrojnë kampionatet shqiptar. Tu jeni shumë gabim. Nuk thash fola fare. Seferi ka dalë nga kampionati shqiptar. Uzuni ka dalë këtu nga kampionati shqiptar. Se feri nga kampionati shqiptar. Tu ke Tirana ka dalë. Por lojtarët, tu o ti po flasim për lojtarët që janë aktualisht këtu. Se nuk u marrin kaluar në Muçi tani që po luan me Beşiktaş ka shumë këtu. Po nuk mund të prodhoj. Sepse Muçi që luan me Beşiktaş nuk është njësoj si Muçi që ka luajtur këtu te Tirana, këtë ta themi. Jam dakord, por problemi është tani, ata janë një brez, janë një brez i shumë i mirë që 7 nga ajo listë kanë dalë nga kampionati shqiptar dhe nuk është pak. 7 nga jo kanë dalë nga kampionati shqiptar që kanë luajtur këtu. Ti fillu nga Sherri, se mos harrojmë se luajti këtej deri tani. Nuk mund të zëvendëson tani të marrin një lojtar, se nuk shumica lojtarëve aty në moshë më të mirë futbollistike, nuk mund të marrin një kampionati shqiptar të heqim një lojtar që luan Serie A tani, vetëm për të bërë që jemi se s'është kampionati shqiptar. Më fal, po ti e dëgjove, çfarë thash unë? Atë, ndërsa sa po thash Balliu luan në Spanjë, ti thua kampionati shqiptar s'ka ne kemi thënë, ne kemi thënë gjithë opinioni publik shqiptar ka sulmuar Hysajn kur Hysaj luftë me Napoli ditë kampion. Unë se kam sulmuar asnjëherë, unë po them se kam mbaruar, e kam mbaruar misionin. Opinioni shqiptar nuk e ka sulmuar Hysajn absolutisht, Hysaj bëri një gabim jo me dashje absolutisht në European Cup me kokën. Pastaj performancat e tij ditë ditës, minuta që s'po merrte skuadrave tashmë. Ndeshë me Gjorgjin absolutisht pozitiv. Kaq. Që ka duke qenë Olti këtu, unë nuk po flas shumë për këto, sepse është trajner. Gjoda, më falë të lutem, se si kam dhe më fare fjallën klesit. Lash fare, unë po. Kesli, si të janë dukur... Për këmëtajem, bëse ka dy neshet vështira për para. Edhe i duhet pa tjetër marri pik pak të një fitore në që ose do të rinë kre. Në fakt e në dy ekipet më të fortat grupit. Do shta për listën, besoj se trajneri ka rujtur 80-90% grupi që ka qenë edhe në Europian.
Besoj se do dalin me pikë, tani nuk e di. Nuk e di pse portieri Sherri është rritur tani që ka shkuar ke Kaleri dhe jo që ka Ignatia, se besoj se ka pas. Është rritur dhe kuaj që te Ignatia, në fakt. Është rritur po një dy herë, jo shumë herë. Se besoj se ka pasur në një ndryshim të madh tani që ka shkuar te Kaleri, sepse këtu ka luajtur gjithë kampionatin, aty vetëm në shitë kupës. Ndoshta nga që ka shkuar te Kaleri dhe ka jemën pak më ndryshe, po besoj se te Ignatia ka pas nivel të mirë për të rritur tek. Mhm. Sepse mund të thuash që nuk thirret më. Dhe isha dhe është lirë e vendi, prandaj, është me kohë, është me brez, prandaj du të delë ke fjallë që është me brez. Nuk është më opës, besë se ndryshoj brezi për 3-4 muaj. Po, në qovë se Berisha të ishte aktiv, do thri se Berisha të janë të sigur. Berisha s'poluan. Berisha s'është aktiv, atë e Sherri. Po, dhe ku ka qenë Berisha aktiv, edhe Sherri ka qenë aktiv, dhe besë se s'ka pas në një nivel shumë klar dhe Berisha dhe Sherri. Kjo është ndryshimi brezave, do i ke Berisha, do vi Sherri, do i japet mundësia. Po, po, për 3-4 muaj, besë se kam shumë brezi. Mos ka bëjë një tjetër mosh, apo? Nuk e kam ndjekur shumë, vetëm me tret kot, po një dy neshe kështu, po besoj se ka kualitet dhe e ka meritu ftesën e kombëtarës sa, në trenin e Selvinjë. Neri, pa e zite një lojtar që ka bërë mjaft mirë, sidomos në ndeshjen e fundit me Zvicrën, në një intervist për Ora News, pak dit për para se listat publikohej, trajneri Adman Bushi e deklaroj që pa e zitë do tjetë në listën e Silvini, ose një nga të zilurit për Silvini në këto dyndeshje? Sigurisht, ajo që është gjë pozitive, është ne me ekipin përfajtësus, së më sakë për me gjithë zingjirin e ekipit përfajtësus, punohet në mënyrë vërtet profesioniste. Dhe gjërat ka një vimësi, më qa edhe mënyrën e lojës e ekipeve, zingjirë që ashtu si që ndodhë rëndom gjithë botën, i përqasën modurit lojës që luan ekipi i parë. Në kjo është një normë, po thuj se e vendosur tashmë e ka luar gati në ligjë. Kështu që ardhja e Pajezitit është edhe, do toj si një përmledhje e bashkëpunimit që ekzistonë aty. Fakti që survejohet edhe kampionati shqiptari o pak, edhe shpresoj që të ketë mundësin se varë nga rrethana dhe do të ketë mundësin të luaj. Klegja, si me ndonë se do të shkojnë këto dy ndeshje, Shqipëri që kje para në datë 14, pastaj në Gjorgjin? Me Gjorgjin, rikujtojmë që kemi humbur këtu. Nuk kemi as pak të favorizuar në aspektin destinativ, kemi shumë lojtarë të dëmtuar, edhe le themi që mund të hasim vështirësi nga kjo, duke u nisur pak edhe nga ritmi jo shumë i mirë nga performanca e ndeshjes së fundit, por për sa i përket listës, unë mendoj që planifikimet janë afatgjata, por grumbullimet janë në plan afatshkurtra, sepse duhet duke i referuar dinamikave dëntime dhe çdo gjë tjetër, i duhet të zgjedhim mes mundësive që ka, që folëm edhe pak më parë. Kështu që uroj që këtë radhë, duke qenë se ka zgjedhur edhe lojtarë të rinj, të aktivizoj më shumë. Ka patur një polemik shumë të madhe në ndeshjet e fundit për mos aktivizimin e stolit, saqë deri diku dha edhe një, le të themi, një rezultat negativ disi konsumimi i lojtarëve titular të cilët luftuan deri në minutën e fundit, kështu që uroj që Silvinho të ketë bërë të mirë. Ajo që më bëri përshtypje është gjatë deklaratës përshtyp të Silvinhos, sepse aspektin teknik ja kemi lënë këtyre, unë në një aspekt më analitik është diçka që tha për Muçin, që tha Muçi po bën në mirë, ju pëlqen shumë juve, si pasoj më pëlqen edhe mua. A është Silvinho trajneri që bën edhe, le themi, një zgjedhje disi afektive duke ju referuar preferencave të shqiptarëve dhe publikut? Po, ta fitojnë zonën e publikut. Unë nuk e mendoj këtë. Si mendon ti këtë? Jo, besoj se trajneri Silvinho i bën këtë për sy e faqe, si më thonë. Besoj se ka zgjedhur lojtarë të momentit, më që ka filluar të aktivizohet dhe ka merituar edhe në European për të pas pak më shumë minuta, po janë zgjedhur trajneri. Tani Erzeni fitoi pikën e parë në këtë javë të kampionatit. Si e sheh rrugtimin e Erzenit dhe rrugtimin tënd? Besoj me pikën e parë kampionatit do jetë gjendja pak më e mirë në klub, edhe do fillojmë kthesën që neshën e kupës me naftëtarin dhe pastaj do futen për të marrë pikë Kavajës. Ku do të shohim në të ardhmen, ku ke dëshirë në kampionatin shqiptar apo jashtë? Normal që çdo futbollist luaj për tik jashtë. Ja. Në 5 kampionatet më të forta të Europës, po nuk i dihet. Mirë, le ta marrim suksese. Faleminderit. Olti, edhe e fundit Arbënur Muja harrohet nga Silvinho, le të themi kështu, dhe pse po bën një performancë mjaft mirë? Atëherë,
të dalë ke lista për sëri për punën e mujës, popa për punën e mujës. Silvino ka një tipologi pune, për zgjedhë drejtarët në bazë të kundështarit. Duke par statistikat, në pikat e tyre të forta, pikat e tyre të dobta, edhe drejtarët që du t'i gumulloj. Prandaj, besoj, mua ka pa që nuk është pozicionin e ti. Por unë në gjykimin tim totalisht amator, mendoj që është totalisht e gabuar, sepse ti në çfarëdo lloj procesi pune duhet të kesh një bosht të fortë mbi cilin ndërtohesh. Dhe është ajo që tha profesori pak më parë, avokati ndjes, që tha, nuk e kuptuam kush ishte qendër sulmues, nuk kuptuam kush ishin pikat e forta dhe kush ishin një mbëdhjetësja kryesore në cilën mund të mbështetet në çdo kohë. E ka çdo ekip një mbëdhjetëshe të parë, të dytë dhe të tretë. Dhe Legja, sa mendon se Shqipëria ndeshë me Çegin? Sa pik merë më sakt? Po urojmë tre, do marrë një. Do marrë një, avokat? Mendoj që një pik. Një pik. Pa do më do barazim një pik. Barazim një pik. Neri? Nuk shuhem për parashikime, po. Më do them një merak që e kam që nga ndeshja me Gjorgjin. Edhe ndoshta dhe një loj kritike, pse jo, pa thonjë zafare, akuzë. Për stafin teknik të Silvinjës. Ajo që vura re, ka qenë ndjesi personale, nuk mund t'ja parashtërë gjithë, po thëmë, pas minutës 60, pas që skuadrë u fikë. Më thënë, goli i Gjorgjis po vinde një rjedhoj logike. Dhe duke unisur nga fakti që ne nuk kemi futbolistë kampionatit tonë përfaqësuese, pra të gjithë futbolistët stërviten në ekipet huaja, parifikohet mënyra e përgatitjes. Ajo që çalon në këtë kohë, sidomos kur janë ndeshje të tilla, është aftësia rikuperuese. Dhe këtë aftësi rikuperuese e bëjnë zanatalit. Kjo më duket se mungoi në këtë ndeshje. Dhe kam frikën që mund përsëritet edhe në Gjorgji. E ke frikë përsëritjen e kësaj. Xhevdet, sa pikë mund të marrë Shqipëria shumë shkurt se jemi në minimalia. Tre minimal. Tre. Shtatë, uja dhe e mërë. Në që ki fitojmë, duhet shumë e fort në eshe me Gjorgji. Nëse marim edhe i pikë në Gjorgji, dalim të partë në grupë. Shpresojmë shumë që si marim pëselë të dy ndeshe të treja pikët. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e këti emisioni. Faleminderit avokat, faleminderit Klegja, faleminderit Kesli, faleminderit Zotim Neri, faleminderit Gjevdet, faleminderit dhe Olti. Faleminderit dhe ju që në ndoshët, teksa emisionin e plot e gjenë në kanalin e YouTube të Orla News, teksa së bashku do të qemi nesër në Sport Focus, dhe rëthe faleminderit bashkë, miru pafshim, natën e mirë.